Vazhdojmë pyetjen e radhës. Më tregon një fjalë që të kapën për fe. Më tregon një fjalë që të kapën për fe. Kjo më ngjan një hadith që ka shku një sahabi pejgamberit, ka thënë ja Rasulullah, më tregoj për një gjë me të cilën nuk do ta pyes askam pas teje. Edhe që do të përqendrohen në fenë Allah. E i thot pejgamberi Allah këtë përgjigje, lënë dhe për këtë pytje, kale, kul amen të bila, thumë më stëkim. Thuaj, unë kam besu Allah. Edhe përqendrohen të e rima asë këse fjale. Më smerë djatë tas apo majtas. E unë do të thamë, thuaj, kam besu tërës që shfejnë Allah, Islamin. E kam besuar Allah unë gjereshanë. Me këtë ato obligimet dhe detyra dhe shpyllat, kam besuar Allah, kam besuar pejgamberët, kam besuar librat, kam besuar pejgamberët librat, kam besuar melaçet, kam besuar ditët e gjykimit, kam besuar se çdo seç ka ndodhur, qoftë e ëmbël apo edh, qoftë e dua apo nuk e dua, është me përcaktimin dhe detyrinë e Allahut xhallahu. Thuaj këto fjalë dhe përqendro. Andaj tham, ta besosh Allahun xhaleshanu. Ti besosh këtë porositë dhe mesazhet kuranore dhe profetike. Pasi që ti besosh këto, mundoju maksimalisht ti zbatosh në jetën e përditshme. E pasi që i zbatosh, sipas mundësive, sipas energjisë që posedon, pastaj thirri të tjerë në këtë mirë, në këto vlera, se Islami thotë vetëm në vlera të mira, mos u bë vetëm vetjak e vetes tonë. Ftoj të tjerë. E pasi që i fton, do ta bashkan gjithë edhe një element tjetër, duro dhe basobër gjatë rrugtimit drejt Allahut xhaleshanu, se ballafaqohesh me lloj-lloj sfida dhe probleme. E gjithë kjo shka e thash e përmbledhi me një sure të Kuranit. Për të cilën ka thënë Imam Shafiu, Allahu të mos zbriste asnjë kapitull të Kuranit, vetëm se këta do t'i mjaftonte besimtarëve. Cila është kjo kapitull dhe kjo sure? Ul Asr. Allahu betohet në kohën, pasha kohën, inë në insana lefi khusër, vërtet të gjithë njerëzit janë humbje dhe kanë dështuar. Inë në ledhi në amenu, ma pasaj dhe ban pleshte. A gjithë janë humbje? Jo. Por pas ati ju të cilë, besua në Allahum, që të rëgua më mërët. U aminu salihat, pastaj e për cilin këtë besim, me pun dhe me veprat mira. U atawa saubil haq, këshilojnë njëri tjetërin, në të vërtet, në majhën të vërtet, për që ndëra, edhe katërta, o të vaë asohë bisabër, dhe këshëlloan që të bëjnë durim, se kjo rrugë nuk është e shkurt, është rrugë e gharë. Dere sa të shkojnë në gjenet, kemi loj-loj përbeci, loj-loj sfida, loj-loj balovacime, mirë po me durim, dhe bindje do t'je dalim në fund me emër të Allah. Zotit e shkurt me i toqë,